Allahu të jep rizk në martesë, më që ki metën beqar kërka. Kanë plot gra ki s'un gjenë kërkun. Beqar. Trokite derën Allahut. Në kohën e bekuar. Të një gru devotshme. Jo bukuroshe. Veç bukuroshe. Kinë porosit edhe u kripu. Pe du kështu, pe du ashtu, pe kështu, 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 kinë. Qirë haram, pastaj kurkush s'i pëlqen. Pastaj i bajnë vetët, pastaj s'ka. Ka kalu treni. Për këtë arsye, gru të devotshme që Allahu të begaton me fëmijë të hajrit ti kur dis që thonë te Imam Khatabi, krejt telashet e grues baja, përballoja, për shkak se ata ka bo një evlad, përballoj për kejt. E një sekret për e tregoja më për të. Gratë kënaqen me të ndëgjume. Tani ju bëj kallëzim, si një burra, kupton? Ato s'nani. A s'ban me ia thonë të fjalë të mira grujës? A saj kolegës, a u zgjuat, a u çlodhët, a? Ku shkon? A ki bo ti bukën, ti gjithë një? Gruja kënaqet me të ndëgjuar. Ku me ditë sa e konë, më kupton e nervozuar. Ti veç i thuja, kupton, një dy tre fjalë të Vërtet zemër të kam idhnu. 25% be. Ha? Thuja. Mësoje më rëguan. Po ti di, e kolege, ku po di kolege me thonë? Çka s'mi thua, apo? Asaj s'mi thua. Për atë pejgamberi Allah në këtë rast e ka leju dhe me rrejn. Mos po tha me rrejn. Po pa pa rrejn, ti ata ka bën një evlad po. Ata ka bën dy evlad po. Ata i ka rrit. Po ato më na kanë mu lut për ti. Jo veç ato, po ato çdo ibadet që e bojnë te ti të shkojnë. Me pas met për ti ja. Tipin në dhetin kat ku me ditë sa herë kishe qitën, e mi të të e përkun, kur të shenë sa bajet do. Ta notën s'ka flet me ta. Ti, ti, dilni, dilni që të dhomë, se une, nesër në punë jam sa pas e përballoj, apo, harrove, apo. Harrove pampezë që janë ndrojti, harrove se pastrojti, harrove se ajo që ndroj notën, harrove që ti e të pegllati dule i pastër për shtëpisë, harrove se të pastroj kuzhinën, harrove iftarin të përgatitë, harrove, i harrove kë kejt, Kolegja, jo, mashallah, jo. Jo, pa jo, po di mos e. Jo, dhe kjo s'po di. Për ata gratë kënaqen me të ndëgjume. Ama për gratë, tash në të ngojnë gratë. Ndërsa burrat kënaqen me të shiqume. Çka do në t'i thoje? Nëse a vesh mirë, sjellët mirë, e njëri tha kupton, tha valla më mush menja, ta shloj valla. Kur e parë një ditë ndasëm, valla mirë ishte kon. Edhe i kishin bo humor njëri e shlon. Kjo në pijama mrena, e qenë jashtë, bukuroshe, e shtin mrena, apet. Apet në pijama mrena, apet e qëtë jashtë, apet e shtin mrena. Për ata gratë duhet mi kujtu pak, rëndësi edhe, po, se burri knaqet me shiqu, gruja knaqet me ndëgjume. Ajo gjithë një pesmitë se pse ti s'ki e ko me nejtë me ta, me ndëgju ata, edhe pse vetë një herë me një fjalë s'ta ka një të mirë. Veç në kohën e fejesë, për një kohën. Ah, tërë, fjalë më të mira. Si një martu më unë, nuk di ajo sa një, veç e asaj, kur për ti as një fjalë të mirë. Pse më rësë thu? Pejgamberi Allahu, kur e pyetën, thënë, ja Rasulullah, ka një donë më shumë, tha Aisha. Para këtë burrëve Aisha. Jo, tham, nuk të pret vetëm për grata, për burrë, babën e saj, tha. A ki babgjyshin, e, le. Po dhe, babgjyshin s'duhet me dashë, se ai budalla kon që të ka dhënë ti. A kupton, për që të? Se ai të ka dëru ti. Se kur ki pas nevoj ti, i ki që 100.000 mësi, ta ma, ta për një kalë. Që unë e kam kontaktu këta, mos sa punë me për një kalë. E di kur ai pajtohet të na, hajt, se s'më duhet. Ka dalë se di ki e vajzë. Edhe di kur ti i kam e demo, aaa. Mua e sanë më ban, do ta ban. Mbreti ka qu në kamë dhe ëndrit. Ka thonë pse, ka thonë mushknit mi ka ndorë. Çka ti baj? Keq mirë do të më qu. Për këtë arsye, Islami na ka mësu të në të mirët. Ma i miri nga ju, ka thonë pejgamberi Allah, është ai që sillet më mirë me gruan e vet. Ka thonë dhe unë sillna më mirë me gruan teme se me kej. Kjo nuk është marrë turp. Musliman duhet ta përmirësojë që këtë. Ama të të këshirë, shka mos, kupton po shef, shka mos, shka mos. Po t'ja kujtoj që ashtu, po ato me bon vaki me dalëm, qysh janë. Tut është i me këshirë. Su tut e ditën, thuj tu ka shtredit që. Mitën tu shmin ka. Mitën ka 5 orë të nejtë për me boni. Edhe ata me filter, bile. A ka dhe jetë pa filter? A keni pa dhe një pa filter? A keni pa dhe një pa filter? Dhe? Po më të këshini as me filter, as pa filter, po. Si të qoftë me thonë që edhe këtë me filtera, ja? Ki jetë zini që gjë, po s'ka kurgjo beso. Sa janë sa për evladin e vetë, sa për shpien e vetë, sa për burrin e vetë. Ama si janë krejt, janë, kupton, kanë nderë, të pas më kritikoj, se në hoxha po flet. Po ti s'ka ki e punë Facebook, t'ja për reklamohet dynjos, s'ka lip ditë këtu. Rri, ti ruje nderin tanë, ruje bukurin tonë, para se Allahu me ta morë. Ama dhe ti thuje be fjalë të cilët e meriton se meriton më shumë se që gatë. Për ata Hatabi thash, më konë që këtë të lash e grujën e kje, të serte, një që mi problem, për ditë me cilë. Amo nëse ta ban deni evlat të t'ja vlen me sakrifiku nga se hedija ma e madhe që i qohet prindve ku të hapët një derë në varr është duaja e fëmijëve. Alhamdulillah. A ke fëmijë? Alhamdulillah. Po s'ke fëmijë, ban sabër. Dhe vetëmit që lindin xhenet janë ato që s'kan pas fëmijë. Allahu thotë, çka po doni? Po dojmë fëmijën tonë. Bujrën. Drejt me pas fëmijën xhenetli. A ka më mirë? Pa Allahu azze nuk e privon kërkan. Ata të ka privu neve me na dhënë men, na me ja dit rëndësinë e vlaudit. Apo, dikujt e ka marrë babën, jetim e ka bën që na me ja dit rëndësinë e prindërve. Se Allahu azze xhel nuk e privon askënd, nuk është Allahu koprac, Allahu është bujar. Po Allahu të ka privu për diçka me dhon diçka më shumë.